Personat e infektuar me COVID-19 do të qëndrojnë më pak ditë në izolim. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur që karantina të jetë 5 ditë nga 7 që ka qenë detyruar më parë. Simptomat e lehta të Omicron, variantit dominues të COVID, por edhe fakti se infeksioni kalon në kohë më të shpejt, nxitën Komitetin Teknik të Ekspertëve për të ulur ditët e karantinës për të prekurit. Në fillim të pandemisë, të infektuarit detyroheshin të qëndronin 2 javë në izolim, por me përmirësimin e situatës, ditët e karantinës janë reduktuar. Megjithatë, disa ekspertë mendojnë se ka ardhur koha që të rishihen edhe masat e tjera. Mjeku epidemiolog Ilir Ali Mehmeti thekson se kufizimet nuk kanë më vlerë. Orari lëvizjes kufizimit lëvizjes lirë nuk ka asnjë arsye dhe s'ka pas ndonjëherë arsye që të qëndrojë. Është tjetër gjë që ka të bëjë me masat që ku ka aktivitet me shumë njerëz, me grumbullime të mëdha. Kjo do ponderuar, po ka shumë gjasë që ka ardhur momenti që edhe kjo lloj mase të largohet dhe neve të shkojmë drejt hapjes. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka deklaruar se masa do të rivlerësohen në javët e para të muajit mars dhe në çdo rast do të merret parasysh numri infektimeve dhe fataliteteve. Të mërkurën, Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi po ashtu që doza e tretë e vaksinës mund të kryhet 5 muaj pas injeksionit të dytë. Disa mjek sugjerojnë që vaksina e tretë kryhet nga të gjithë personat mbi 18 vjeç, disa mjek sugjerojnë që vaksina e tretë kryhet nga të gjithë personat mbi 18 vjeç, ndërkohë të tjerë e këshillojnë atë vetëm për të moshuarit dhe ata me probleme të rënda shëndetësore. Prej dhjetorit, dozën e tretë e kanë kryer vetëm 8% e popullsisë.